Nga tretetori, zyrtar të administratës publike do të kthehen në vend të punës, por edhe nxënësit në bankat shkollore. Kjo pasi greva në sektorin publik është pezulluar, bën të ditur përfaqësuesit e bashkimit të sindikatave të pavarura. Pezullimi i grevës mundëson që edhe mësimi të filloj më tretetor. Me gjithatë, 22 ditët e humbura të mësimit, si pas kryetarit të zbashkut, mësimdhënësit do të vendosin si dhe nëse do t'i kompenzojnë. Por gjatë konferences për media të BSPK-s, u njoftua se greva pezullohet vetëm deri në janar të këtij viti, duke lënë të kuptohet se grevë mund të ketë prapë. Qeveria dhe opinioni le ta dinë se greva nuk po mbyllet, por pezullohet deri në janarin e vitit 2023. Bazuar në vullnetin e deklaruar të antarësis, edhe pse duhet bëm, si zakonisht i sinqert, rezultatet e deklarimeve u pa se janë me diferencë jo shumë të madhe. Jashara i Mestiera shkërkoj nga qeveria të shfrytëzoj këtë kohë për dialog me sindikalistët dhe mos të marë pezullimin e grevës si fitore. Ndërkaq, Adhe Hykolli, kryetari i BSPK-s, grevën një muaj që e ka quajtur detyrim sindikal. Greva ka qenë e liqme, ka qenë e nevojshme, tash ka hyjë gati në javën e 5, edhe greva ishte detyrim sindikal dhe u përdor si mjet i fundit. Në munges të arritjes së marveshjes me qeverin lidhur me kërkesat e tyre, kryetari i këshilit grevist Reshit Kushaj pati një mesazh. Ju keni pas sa bukur dhe sa mirë kanë folë, se vetëm kthejnë unë mësim, madje na kanë propozuar që të kthejmë mësim edhe me kushzime, na pa asnjë kushzim po kthejmë në mësim, dhe do të punojmë shumë më mirë se që kemi punuar. Ne janar do të akomi, përsëri, në rrasë nuk do të realizohen kërkesat tonë. Greva në sektorin publik në Kosovë filloi më 25 gusht, ndërka që vendimi për pezullimin e grevës u mor pas votimit të antarësive të sindikalistëve. Kërkesa e grevistëve ishte 100 euro shtesë në pag deri në miratimin e ligjit për paga.